Përshëndetje miq, pas pak kemi Qesha Krelanin, e cila do na vi dhe do na tregoj historinë e jetës së saj, sukseset dhe kryesisht për meditimin. Çfarë është meditimi dhe aja sugjeron kjo gazetareve femra, gazetareve sportive, aja sugjeron meditimin, a mediton shpesh? Ja, pas pak, Qesha, për meditimin. Qesha, presim. Ok, jave sa dete, përshëndetje sa dete, përshëndetje Marius. Përshëndetje. Ok, përshëndetje Tanja, përshëndetje. Nërkoj që Redi, përshëndetje. Astriti. Qesha Krelanin, nuk e di e njihni apo jo, duhet ta njihni Qesha Krelanin, është gazetare sportive shumë e njohur. Hej, mos e fundi, përshëndetje. Përshëndetje, o zot, o zot. E mirë ko, nashta një jetë, që s'kam hi live. Edhe, është knatësi seriosisht. Si kalon, ku e të një jetën? Komplimente për lukun, edhe të falenderoj që edhe, sepse për këtë laj, sepse një jemë shumë privilegjuar edhe e fakti që je ka që kuruar, do të që e ke marë, na ke respektuar dhe e ke marë si rëzisht. Unë e gjithmonë jam e punu me kështu, kujdesem shumë për veten, kam qef më kujdes për veten, dikush e pi cigaren, ndërka është unë kam qef më kujdes për veten. Fantastike. Mirë, e që që po vim me njerë në temë. Tek për ty kam pasur shumë pyetje, kam pasur shumë në Instagram, kam pyetur shumë për ty. Edhe pyetja parë, shiko, kjo është për qef, është situatë në intervist lifestyle, është për qef, nuk është se kemi kështu protokoll. Edhe dikush pyet dhe thot, s'ne gazetare sporti, që nuk u bërë si Klodiana Shala, Lala, Klodiana Lala, gazetare kronikës të Zez, mas e bërë më shumë deka shumë. Kronike të Zez? Po, Klodiana Lala me njef? Po, e di që është gazetare kronike së Zeza. Merët me këshu, kush vrau, kë vdish, i bën gjitha të krime të gjera. Ti që ne gazetare sporti? Po, edhe unë kam specifike pak këtë profesionin të tem. Edhe unë një ke ata që bëjnë cash futbolit, në fakt. Po, natyren e gazetaris që bëj, e kam pak trauma specifike, sepse mundohem ermerës që të komunikoj të këtë tjerët subjekte ose tema që duken shumë vështira për të shpjegu ose kuptu. Unë punoj në një industri që e quaj me shumë përgjësi si shtresa ma e stresume e shoqërisë. Do të thotë, nuk po ta më përgjësi. Shtresa më e stresuar, gazetare sportive, really? Shtresa më stresuar. Shtresume, jo po e stresume, unë punoj në industrin, thash, ku është pjesa më stresume shoqërisë, sepse sportistët, zakonisht, trajnerët, vazhdimisht janë në presion në kërkim të rezultateve. Dhe jo gjithmonë profesionet të tjera gjikohen edhe ka prishmeri për tyre çdo javë që të kenë rezultate. Kështu që, përderi sa ka profesione ku punot në zyre dhe larë kamerave, unë për shambull që jem gazetare e futbolit, e dim shumë mirë që gjithë futbolistët dhe futbolistët gjikohen edhe skenohen para kamerave vazhdimisht çdo javë, dhe ke përpos tifozët në stadium e ke konsumator që janë në televizion edhe i shofin, është një gjithë që shihet, kuptonë, dhe nuk ka fshehje mbrapa, do të ti o e bën ose bën punën mirë. Dhe sa do që mund të arish ndo një sukses të madhë, zakonisht në temi që në futbol nuk ka sot, më falj, nuk ka dje, ka sot dhe nesër. Ke raste kur vazhdimisht kanë arrit suksese, mirë po përshkak dinamikës që sjell industria, harron sukseset ndoshta edhe javës kaluamit që i ke pasë, sepse ka konstant kërkesa që arrisë sa më shumë. Unë jem gazetarë, unë si jem futboliste, po unë interpretoj punën që ata
e bëjnë edhe din se çfarë parazgjykime dhe çfarë stres të mëdha përjetojnë. Wow. Aq më shumë që kanë qenë vajza e një futbollisti, kështu që e din se çka është me të ardhur çdo jam nervoz babi në shtëpi. Ah. Jo, këtë nuk e dija. Të tonë të në familje. Këtë nuk e dija. Vajza e një futbolisti? No. Really? Ja, në sova dhe një gjithre. Ase, po, nuk e ke ditë. Po, mirë, si mendove, unë kam qenë e vogël edhe nuk e kam ditë që do me tonë fjala gazetari. Edhe ka qenë pikrish babi aj që ma ka, se fmi, babi ose prindi e një mësë mirë fmi. Se ka rritë në dhurë të veta dhe aji ka njofë si, do shta si person më shumë, duke më thënë që te jo i vajza im, unë isha vogël, edhe më të shtë ti jo i vajza im e ti e për gazetare. Unë zdoja që është fjolla gazetari, kështu që duke falenderu babin që vazhdimisht ka njerë thëmë ka fut me zërë në këtë profesion, po prapë se prapë skek nga i kse, vazhdimisht e kam thëmë për drejtë sot tjertë kanë lutë me kukula unë për vete, nuk e di që është me lutë me kukula, unë për vete vazhdimisht jam rritë në për palestra dhe stadiume, kështë që s'kam pasë nga të ikli. E fort. Shiko, e, po mirë, kjo më befasoj pak. Pra jeta se qatë befasoj? Jeta një futbolisti është jetë e stresuar, unë e di që ato mere për qef me top, aktivitet sportiv, stadiumi plot. Po ti, Guardiola kishte flok për ashtu, po të ishte flok stresante, shumit të ti kanë ra flokët nga stresi, jeta futbolistit është shumë stresuse, sepse të thashtë, për deri sa profesionet të tjera performojnë mbrapa kompjuterit, ose në takime në për restorane, takime interne, ku zhvillon bisedat ndryshme, futbolistit duhet punën e tyre, dalin, ta japin, për para një audience që nuk është një dy, po ka me qindra, edhe për pos audiences duhet bindin trajnerin e tyre, duhet bindin klubin e tyre, duhet bindin tifozët e tyre, dhe më thëmë vazhdimisht janë në përcjellje, yeah. Vazhdimisht gjykohen. Yeah, o menë që shumë stresuse. Unë din nga atletika, nga sporti, di që ti nuk je asë më shumë, asë më pak, se sa numra që ti ke. Të vazhën, aty nuk thot se sa stërvitesh apo sa bën, po qarë numri po. Arrin, qarë rezultati arrin. Po. Dhe pa tjetër si dhe futbol është kjo. Pra, o e bën, o je një, o kesh, nuk bën, nuk ka më të mirë mjetë, nuk ka një mundësi për interpretim. Pra, të po them që në këtë sport, ose në gjitha sportet, o lindë talent, pas ta e forconatë me punë, o nuk ka, si kur në shkollë që shkën dhe mësën në gjërat. Po, nuk është si puna e aftësive të biznesi që mësorë, do me të futbolin, o e ke ose ke. O e ke ose ke talentin. është diska që nuk mundesh me gjithë asë me të lirë online, asë në zbritje, kur dolin në zbritje gjërat, asë nuk mund të aprosirësh të komshia që të ka shku në gyrbet atje masilë, një paket të lutëm talent ta përdori, o lind me të, o s'lind fare. Faktikisht, është e vërtet. Me futbolistët. Do me dhe në futboli është si puna e ushtrisë, do me dhe ka disiplinë. Unë di, ka patë dokumentar për Cristiano Ronaldo, se si stërvitet, se si punon, e zuzi, e, se kjo nuk ka këtë jetën e yli, që dhe vetëm foto, bën vetëm reklamat bugra, po pas ka jetë këshu komplet ndryshë nga ajo që është duket në kranë, kështu që është e vërtet. Po, mirë, qështja, po, ty sa ko ke që po e bëgë të gjë, a je të nëjë përshëndeti nga Parisi, shi, ajde, nga Parisi, mirë. A, shiko, kusë të doj, mund të shkruaj edhe qytetin nga po në ndjekë, sepse do ishte mirë edhe për peshin që ta ndimë se kusë nga në ndjekin. Mirë, pikja tjetër është në lidhje me kozjatës si gazetare, a është diçka që ty tjetë satisfakcion ke kohë që e bëm, cila është ajo pjesa me bukur që ty të pëlqen tek profesionit? Pjesa më bukur është adrenalina, dinamika, që pavarësisht që ka takimet të ndryshme të ndeshjeve, sheftyrat e njëta,
prapë se prapë rezultati mund mos me qeni një, do të është adrenalina, është gjithë ata tifoz, më bështas, po flasë dhe për ndeshje dhe komptarës, dhe shpresoj që dhe Superliga jonë të arrija atë nivel, ku mund të qetësohen gjëra, se tani është kthyer edhe dhuna në stadiume, edhe disa individ pastaj po i penalizojnë të tjerët të cilët duan me pas qetësi, do të thotë në këtë sport, edhe në fakt është prezenca atyre në stadiume, se tash ne po dalim prej një teme në temën tjetër, e realisht mendoj që ka kjo gazetarja sportive ka ato sfidat e veta që Pat, jo shpesh herë siç e shikojmë ne veçëgjën ose bukur në televizor bukur aty. Mirë, Keqja, ti ke, do të thënë, motra jote është edhe fjaka. Fjaka Krelani. Fjaka. Dhe ajo e ka privilegjin që ti jetë motra jote, a di këtë gjë? Ajo e ka privilegjin, a? Se kur ka sa mirë, së është flaka këtu me dëgju. Flaka, dëgjove. Dhe jeni në YouTube që që të dëgjove dhe këtë gjë. Po. A e di mirë ajo, se motra kujtë është edhe... Më i flakë. A ke i tenë, motra kujtë je. Si kemi i mardhëmi, si shkoni bashkë, më kanë thënë që jenë si shumë këshu protektive, nuk e lëtë gaboj, nuk e lëtë ashtu, nuk e ditë si. Unë edhe kam fillu, me të thënë drejtë në Ermir, tash e kam fillu një loj, kriova një loj distance se isha të shment, se nuk e kuptoj pse e ndjeje dhe gjithmonë e kam një loj frike vazhdimisht për motrën, si kur me qenë unë nana asaj e jo motra, E kam brenda... E këtyre motrave, edhe ina, për shumë, nuse ime është shumë protektive dhe po, motrës, si me pas këshu si gozë. Po, po, edhe ina, e vërtit, edhe është, nuk është e shëndetshme, sepse vazhdimisht e kam në mendje mos po ndodhë diçka. Mm-hmm. Për shembull, nëse ka ndodhë në e që kemi qenë në Gjakovë, ka pas raste, ose edhe këtu në Prishtinë, unë jam një tip që nuk dalë natë, nuk më pëlqen shumë jeta natë, s'fare, dhe me thënë. Mu më pëlqen me najtë mrena, shumë në shtëpi, ose në ambjente që janë shumë të qeta. Mu në shumë bo më nga betë. Së më pëlqen, do shtë apse e urej duhanin edhe alkoholin, promovusja anti-duhan alkohol, po gjithës e si, ka pas rrasë, për shambull, kër ajo ka dalë me pi një gotë venë dhe unë pali lidhje këmë kryu skenare në kokë dhe vazhdimisht e këmë pytë që e të bo, për shambull, kur do më ardhe në shpe, ose më ka thonë rrëra hasë e mirë. Filon ajo mëndja, gjiron. Nuk e di qka është një alarm të koka e mirë, edhe për shambull, bëhe ora 11:30 e natës, që është shumë normale, edhe unë nuk më isha me u qetsu diri sa e disha që flaka ka hy në shpe. Edhe nuk është, kom dosh, e kuptojnë është shumë torturuese kjo, nuk e di pse e kom pas gjithmonë këtë ndjenjë që nuk më ka lënë rehat. Edhe tash, për shembull, që është në Amerikë, gjithë kam shkon mendja, edhe pse ajo është duke jetu jetën e saj të mrekullueshme, po mu gjithë kam shkon mendja se the mos po ndodh diçka ose me di me koti, si kur unë me pas bu flakën, jo ajo mu. Kjo është identik si nusja ime, ajo punata ime, motra e nusës, mori patentën e makinës edhe shumë mirë, o, shqyqy, mori patentën. Po. Kasi ajo punon është pedagogin në Universitetin e Durësit edhe ajo punon e Durës shumë mirë, tiki me makinë, me patentën. Jo, re, nuk e një bërësha mes kjo, jo, se mund bërësha aksident, jo, se kështu. 6 vjetë punata ime me patentën, me makinën, por nuk e lente nusja ime me morë makinën. Nuk e tinte. Ka me ndo, po dhe. Se kishte. Po. Nuk e qaj bërë, por duhet me punu me vetë. Qashtë. E unë tash këtë mui jam pak më mirë nga mente kres, nga mente kokës, se nuk e kam leju, ja kam nuk vetës ku finte dhe nuk e kam leju që të brengosem qka të shumë, se e pashë që fillova me stresu shumë veten, edhe tash... Po se ledhe atë tjetrin tritët, dhe kjo, dhe 6 vjetë
mos me mor, do të më mor patentën, mos më dhon makinën se s'ndjen motra të mirë. Shiko, nuk e lë të dritës, kështu që është gabim. Okej. Okay. Po. Albi nga Gjilani thot, flaka, nëse ti nuk do ishte bërë gazetare. Keqa, nëse nuk do ishte bërë gazetare. Çfarë do ishte bërë tjetër? Këngëtare, modele, ekonomiste? Mas fari modele, s'ka shans, se unë nuk jam fare gjatë, unë hytë e femrat e shkurta, s'ka shans modele, edhe po desha... Okej, Falni. Këngëtare? Qaj shabu... Qa mund t'i shabu? Jo, po unë edhunoj muziken, më falni, unë ditë këndoj vetëm... ku ditë këndoj gjithë okay. Shqiptarë që s'dit me këndu. Nëse nuk do ishte bërë gazetare, çfarë do ishte bërë? Atëherë, nëse s'do isha bërë gazetare, do isha bërë kuzhiniere. Pëlqen gatimi? Edhe, ose pat, mund ka pëlqy shumë edhe patinazhi. Si fëmi, vazhdimisht i kom përsjell gorat e patinazhit, edhe kam qenë një person që vazhdimisht i imitoja ato sportiste, ta shuem vajzat baltare që kërsenim bukur, po edhe më përqen shumë gatimi, bile i qmen di këta njerëzit që më kam follow në Instagram do njëherë se ndoshta e di që shkoj nerva duke postu, po mu përqen shumë edhe kisha me qenë ndoshta një prej pronareve do një restoranti shumë të mirë, ku kisha hi dhe kisha gatu vetë. Kusë se vazhdimisht Mishi apo peshku? Ku je? Apo je të ëmbëlsira? Qa ditë gatua shumë? Një dhe po të varë dhe nga pëlqen shumë mishi. Qa ka mish me bollëk, nga pëlqen shumë se nga që nuk kemi vend bregdetar, normal që hajë ma shumë mishi. Kështu që... Po mirë, dhe tani... një gatë preferuar, qa ditë bësh më mirë? Qa ke specialitet? Edhe i në e ka që gjitha, të gjitha, gjitha, sidomos ushqime tradicionale, gjitha i bëj. Unë edhe bukën e gatuj, me thënë të drejten e mirë, po dhe bukën e gatuj, më pëlqen, të jem kreative. Ushqimin, ha shëndetshëm, ë? Po, pa tjetës, s'pun të kesh do patatë. Po, shëndetshëm, po, ne ushqime tradicionale këtu nuk i kemi shumë të shëndetshme, këtu i kemi me brumra shumë. Po, fatmirësisht, unë kam trashëgu metabolizmin e babit, i cili ka qenë futbolist dhe ma blun, ko gjatë si mirë, kështu se kam atë problem. Në mregulli, mregulli. Dikur shpotot tom me pat një gjanë. Ariani thot, mbase mund të ishe bërë pedagoge? Për qenë pedagogia? Pedagogia? No. Jo dhe shumë, jo. Nuk no. Për qenë sepse, Ermir, unë jam një person që nuk kam qef të marë përgjësi për gjërat e cilat nuk i kam kontrol. Okej, kështu të ishë mes me studentët ashtu. Okej, mirë. Cili është pasioni dhe hobi ju? Për shumë, ke një ditë të lotësve, ke një ditë... Opa, erdi Eva? Eva, hëmi, po të presim. Eva, e përshëndet dhe Rinën, pra, unë që kam... Rina, për ndryshe, se ishim duke folë për ushqim, Rina Roka është inkuadru, edhe ajo ka qenë, është nga Gjakova, tani jetën jashtë, edhe ka qenë shoqja ime më ngushtë shkollën e mesme. Dhe mënyra si e shtronte ajo tavolinën orë mirë, ka qenë, o, sot kur nuk e harroj, bre, shumë bukur e shtronte tavolinën, ushqime që i ka përgatit ajo si harroj kur. Kështu që e përshëndes shumë. Atë tavën me patligjan, ajo e ka pasur kjefë, ha? Tavën me patligjan, kur se ku mongë, nuk ka pëlqy, po, patligjan, ozë, se kuptoj, si ka mundësi gjitha të patligjana dhe me i hongër. Ne, se për zjetët e me mish, po, nuk më pëlqen të tavën me patligjan. Po, ama bëllë shpesh. Pas një ditë pune të lëshme, cili është ai pasioni i dhe ai më ka marr malli, okay. Cili është pasioni i ose hobi i që ti të heq gjithë stresin e ditës? Pasioni im është definitivisht me shkuden kuzhinë, me shkuden kuzhinë, se të lodha, di që për kuzhinë të lodha, po me shkuden kuzhinë, edhe me
me këqyre cita ose me kriju diçka që nuk e kom bo ma here. Do me thone, kom, kër e kry punën gazetariske, të cila është detyr tash është bërë, unë me zi pres që të vje tash është unë ja dhe djela, se fatmirësisht në bas 20 viteve gazetari, tash më është dhënë është unë ja dhe djela ja pushim më mirë, është ka njës 2023 të ambarë, po, ose vazhdimisht është do është me punu shtunë e djelë, se edhe është zhvillu futboli shtunë e djelë Superliga, tash shëqër zoti e kam pushim, po me rras të shëhe për cili, dhe me zi pras që t'i futem kuzhinës, t'i përvjeli mangët, edhe të gatui nëj pite ose shka që është me brumë, se do robi njëherë njoft cheating day ashtu, të ma shtrohet pak edhe të haj brumë na. Unë për veti jam maraklirë shumë i madhë i ushqimit, pasha zotin, edhe për mu, me mu më nëshë me folë veç për futbol, edhe për ushqim, edhe për zhvillim profesional, po edhe personal. Kështu që ajo më jep satisfakcion shumë. Okay. Gatimi. Okay, gatimi. Gatua shpesh, besoj, gatuan, atëre unë me edhe të vim edhe me gjithë grupin këtu të Tiranës të vim të shtun të djetë të këtu se kemi që hamë, kemi që hamë gjatë mirë. Gjithë qysh, kur të doni. Si dihet në të ardhme mundem me e hapë një restoran edhe e di që s'ko me qenë shefja ma e mire dhe ma përshtachme, se ndoshta për nga mënyra që shkan me i servu gjonat ushqimin, për shembull, ndoshta mundet mos më pëlqy mua dhe me u fut me u përzin kuzhina të që me i shti me zdarat të tjeret, me ndru resete. Po kur ka ungët prej durve të mija, Ermir ka qenë, dhe me thënë, nuk ka hy ndryshe, ka dojnë ndryshe, me sije. Po mirë, po, dhe me thënë, kush ka provuar ushqimin tënd, ka shtuar kile? No, ja, tjeshtë e ka shiuar, ja ka fut vrapin. Po, e ka shtu kilogramin nga qefi i ushqimin. Ina, nusja ime është shefe shumë mirë në kuzhinë, edhe ka shumë po pasion, si për ajo të atë gatimin, edhe ajo bën peshkun në pavë, a e të e qanë është gjënjat, e bën është nga Vlora dhe bën gjënjat, që? Me pavë, me qep, me hurma, përshu e bërë shumë mirë, shumë mirë. Me dhe me hurma? Për një një dite, yes. Why? E pa ta që ti di shumë të mirë me hurme, me përdore dhe hurme në ushqim. Po, a pëshe kurse më pas ka shumë mendja. Bravo, po, nga. Po, nëse dëshiron, mund të japim recetën. Edhe, po, gjithë. Edhe është fantastike, të përdo peshki egrë në tavë, dhe është fantastike. Ne ajo e bënë edhe me salatë ruse, bënë edhe po, me ta gjera kështu të... Salatën ruse, se ne në Kosovë gatujmë shumë. Unë për vete di me gatu dhe salatën ruse, sidomos për vitin e ri, bojmë me bollok. Po, dhe tradicionale. Është tradicionale, kështu që është edhe një prej gjërave që më pëlqen shumë me gatu. Se u bo tema të gatuajmë së bashku. Ne të flasim për pasionet, për dëshirat, jemi për qef. A e pi më e mirë kë? Andi Lillën? Andin? Andi Lilla. Po, shoku i vojnë, s'ti se nja Andin. Shumë. E, dhe unë kam, shumë, ka bërë një libër e, ka bërë bukë. Po, kë futbolist tjetër një, ose kë ke më shumë misi, me kë nga futbolistit ke më shumë misi? Prej futbolist dva, në Kosovë këto, ose në Shqipë, pris, po di, nuk është ma shumë kam për shambull më shumë kam shëshrim e futbolistët pensionum që janë se po, ata nuk i nga trojnë gjonat shumë, se janë pak më me eksperiencë, këta të rinjë të akoma i nga trojnë gjonat edhe s'kam fajtë shkretit se syri do me pa bukur s'po them unë që jam ku me di shka po janë të rije dhe kanë adrenalinë edhe nuk s'ka shkojnë mua veti se janë shumë të rinë, kuptan? Që më shumë kam
ma misi me futbolist që e ka lon futboli. Mm-hmm. Edhe Andi nga Shqipëria, po ashtu Andi është Andi Lila, është një mik shumë i mirë joni gjithve, që jep respekt maksimal. Pastaj është Luan Pinari, është një tjetër që është analist në digital. Ah, Luan Pinari, okay. Po, bugur. E shumë të tjerë. Uh-huh. Mirë, po, kam qef shumë me përzi, me thënë drejtë, nuk kam qef shumë me u shëshru, me njërës të profesionit tim, se pastaj nuk mund të me dojnë debata dhe me i kritiku, se tje kesh me i kritiku miqët, në kuptan, po, pra, nuk du me kërnu a përsi, me asë një. Po shqipja e pak ato intervjistat e tua dhe ti ishte gërgjak shumë profesioniste, ndryshe nga to gazetaret tona që janë kështu thjesht të bugura, e zdi me këtë dy lafë, ishte disa, jo të gjitha. Ti ishte gërgjaj karikume, po... Me shpatë. Shiko, po mirë, kë vlerëson si futbolist? Kush luan më mirë? Kë vlerëson? Si futbolist, prej tash se pingelet 4, ka shumë, kush është kapiteni i skuadrës në Kosovë, kombëtares? Rahmani, pa tjetër që po. A është një lajtë? Për moment, Rahmani është prova më qartë një njeriu si me punë edhe me talent ti mundesh me arrit majat e suksesit evropian. Tash, pra me ndu me Napolin është kualifiku në çeyrek finalit Ligës e Kampioneve. Pa tjetër që po. Mirë po, unë zakonisht e mirë i kam qef të flasë më shumë për futbolistë të cilët ka nevoj të promovohë, se këta që kanë arrit jashtë, pra ata flasin gazetarët botërorë. Mm-hmm. Që unë kam qef më shumë t'ju japë zë futbolistëve të cilët e përfaqësojnë futbolin e Kosovës, sepse me të vërtit është kogja mund i madhë që kluash për këtë vend. Në këtë vend është fjala, jo për këtë vend, po në këtë vend është kogja mund i madhë. Sepse ka plot futbollistë që i kisha veçu. Granit Xhaka për shembull është ti lum me Zvicrën. Granit Xhaka është këtu i themi ne baba. Ai është po, ai është një prej po ashtu tamam ashtu temperament person i cili nuk i nështrot apetite vës orekseve që ka mendojnë ndoshta mediat ose disa njerë saktum cilët mundohen me kapitalizu prej emrit të ti. Nuk, është shumë i hekurt, nuk nështrohet let. Nuk nështrohet let. 25 milion euro e ka rogën këj? Dherja ti ka kushtu. Gjertar Shalqiri e pas ka 25 milion. Oho, atë futemi të shohim milionat? Po, veç pavarësisht milionave që marim prapë se prapë full stres janë. Yes, yes, bravo. Mirë, në një intervjist i ke thënë që nuk jam kundra basteve, por kundra truket. Ka shumë truke në futbol, se me këtë teknologjinë e re, jo varë, jo kamerat e gjëra, si kur është që vështirë, me do nga të regosh në i gjithë, sa të lejohet? Në futbolin e Kosovës, jo veç të këni, po në gjitha ligat të cilat unë i shuj Super Halle, jo Super League, nga që janë të varfra, ti detyrosh të bësh gjëra të dhimshme, që unë shpesh të më sfisha desht me i mendu, detyrohesh. Dhe marveshje, kurdisje, ka në gjithë botën, sa ta jash nuk janë më moralista se sa ne. Mirë po, ka raste kur unë shët një gjithë që nuk është duke shku në regu, me të ndrejtën e mirë, ka momente, situata që nuk në gjasojnë fare me realitetin ose me profilin e futbolistëve cilë ti e di se që e në gjendje me bo për me arrit një rezultat. Mm-hmm. Gjistës ti, unë kam thënë që nuk jam kundër basteve, po jam kundër kurdisjeve, sepse nëse në vendin tonë bastet përdoren me licencë shtetërore, atyre gjithë ato përshindje ose me i thonë taksa më mirë në falë,
toksat, atyre un bile gjithmoni kam bër thirrje Republikës Kosovës që ti legalizojnë bastet online, sepse në fund toksat e basteve me u përdor për infrastrukturën e sportit. Një zhvillim, po. Po, pastaj vendit edhe është bën Italia për shembull ose bën në vende të tjera në Finland bastet janë të legalizuar dhe luajnë me miliona njerëz atje dhe në fund toksat e basteve shkojnë për familje që kanë të, paga minimale që janë mendima sociale. Kështu që në Itali ka raste kur pensionistë, sportistët, pensionistët dhe pensionet e sportistëve paguhen me taksat e basteve. Dhe une, po, do të thotë nëse organizohet ajo gjë pse mos përfitoj sporti tek ne, sepse sporti tek ne nuk ka akoma qësi financiare. Në buxhetin e kësaj republike akoma nuk të jepet diçka për futbollin e Kosovës. Kështu që pse mos hapen bastet me licencë shtetërore të kontrollohen nga shteti, të ketë bashkëpunim në mes shtetit dhe basteve dhe gjitha ato përqindje ose mirë themi taksa mujore të ndohen sportistëve, trajnerve ose edhe infrastrukturës klubeve edhe infrastrukturës së sportit. Po mirë, po u lejon bastet pasaj. Është edhe cikë që është i kështu që po temi hynë të kjo notaria, të lëret e fatit, hynë edhe të kjo pjesa që ti stimulon më tepër. E, Agron, përshëndetje, se da përshëndetje Agroni. Agroni, përshëndetje Agron. Shiko, unë me ndoj që nëse atyre mirë e mirë, atë dëmton më shumë bosti, alkoholi, apo duhani? E, mirë, gjithat. E, mirë. Po që, në qafë të se ti dhe lejo, po temi, e. Që ose je pro basteve, atëre bastet shtojnë dozën e trukimeve, sepse a i thotë qiko se ku kanë fitu më shumë, kanë vënd baste më shumë, edhe situash janë furnizën njëra tjetërën. Bastet furnizën trukimet, edhe kjo është në gjithë botën. Bastet të cilat nuk janë të licensume, që janë ilegale, aty probabiliteti është që të ketë trukime. Unë po them me baste që, si për shembull në Francë, që është France Dejo, është operatori i bastit, është lotari, që është licensume me dekret shtetëror dhe kontrollohet nga shteti dhe ka bashkëpunim, ajo bastore ka bashkëpunim edhe me federatën franceze të futbollit. Dhe 50.5% ata taksat ja japin gjysën sportit edhe gjysën institucioneve kulturore. Kështu që edhe në Kosovë mundesh me i legalizu, me u kontrolu prej shtetit, mirë po ti ke drejt me lujt vetëm me kartë identiteti, nëse ty të kontrolon shteti. Si për shembull në Suedi, nëse ke rrogën 2500 euro, ti nuk ke të drejt luash më shumë se 500 euro. Dhe ti lun me kartë identiteti. S'ke të drejtë më shumë se 500 euro. Me të menaxhu shteti dhe rrogën. Po, paska goxha, ka goxha rregulla, po, është pak e vështirë këtu, edhe është çik po, nëse ne duam të luajmë moralistin ose nëse shteti dëshiron, domethënë të ketë kontrol morale atyre pse qenka, nëse ndalen bastet, letë ndalet edhe alkoholi, letë ndalet edhe duhani, sepse edhe në varsi të alkoholit, ti bën shumë gjana katastrofike. Sa familje e shkatu nga alkoholi, po, së vërtet. Po, shumë familje që kanë humbë pasuri, kanë humbë gjitha gjërat nga alkoholi. Pra ndaj, mu gjërat për cilat bëhen... Duket interesante, kjo kaos duket interesante, dhe besoj mund të ketë në një reagim, nuk e di, keni bërë kërkesa në shtetin, keni bërë, keni lobi. Duke të unë jam e vetë një gazetore që vazhdimisht të diskutoj këtë tim, që të rikthejmë bastet në Kosovë, mirë po dhe një herë potencoj me kontrol shtetërore, licencë shtetërore bashkëpunim, edhe nuk shofë që diskutohet në Kosovë, edhe pse me miliona njerëz luajnë në Kosovë bastet luajnë ilegalisht.
dhe sa i qojmë ne gjitha ato para, të qojmë Singapore, Malajzia e tjere tjere ku luen ilegalisht, nuk e kuptoj pse mos ketë një organizim edhe të lutë me kartë identiteti, pastaj taksat e popullit kosovar të shfrytëzohen për sportin e Kosovës. Unë menoj që me një organizim të vogël, gjonat mdoja munden me u bo. Nëse nuk kam bugjetin e Kosovës diçka për futbolin, atyre pse mos të shfrytëzojnë bastet online. Po si duket nuk i intereson as kujt kjo gjë, e aq më shumë tek ne e kam thënë, neve na intereson më shumë konsumimi i sportit se sa zhvillimi i saj. Kur është puna për me konsumu gjëra, ne jemi të parët që vrapojmë pas sportit ose gjërave të tjera, po kur jemi kur është puna për me zhvillu diçka, me investu diçka, atyre ne tërhiqemi. Me të vërtetë është një industri e cila e di shumë mirë është segmenti më i suksesshëm, sporti është segmenti më i suksesshëm kosovar sepse ka dëpërtu aty ku diplomacia vendit ka dështu, ka pas sukses ky segment i sportit. Ndërkaq, sa i përket trajtimit ose seriozitetit, investimit, pastaj nga njerëzit që kanë në dorë fatin e Kosovës, nuk bëhet asgjë. Do të thotë vetë që konsumojnë, nuk investojnë atë. Edhe kjo pak të acaron e mirë. Është shumë acaruse. Është një mundësi, ose një mundësi për të përmirësu, se në çdo moment, në çdo kohë ka probleme, ka gjëra për të zgjidhur. Po, ne kemi shumë vendi vogël, jemi veç 2 milion banor. Qa do të bëni këta nëse do t'i kishin këta krerët politikan 20 milion banor? Më letër të menaxhohet një popull që është veç 2 milion banor, si sa 20 milion banor. Do, do ishte për shambull në Francë, taksat e duhani diri vonë kanë shku të sporti. Taksat e duhani kanë shku të sporti? What? Po, diri vonë. Në Francë. Mirë, pasaj e politika votërore, e shtetërore, që besoj se në qofë se Franca e bënë, neve nuk është do mos do shmëri të apelsinë, më pak barorë. Shiko, është dikush një komentovë dhe dhe thotë, imagino Shqipëria dhe Kosova një shtetë, ti i me këtë debatin një skuadrë futbolli apo kombëtare apo dy kombëtare, veç Kosova veç Shqipëria. Ti çfarë mendimi ke? Unë nuk e kam shumë të theksu me këtë gjë sepse për mua dy vetë dy nëse jemi dy dy vota jemi më të fuqishëm. Eksakt. Kështu që edhe nëse kishim në këtë lloj forme, që ajo është marketing, është një lloj mundësie për të ashtu për të po, dhe nëse e kishim pas për shembull këtë rastin, ta quajmë nëse do ishte një kombëtare, atëherë çka do kishte më pas lumturi për të gjithë futbolistët. Po, po, kjo është, kjo është, kjo është. Po na thot dikush, po thot dikush se ishte keni me këtë lajvin me 16 vjet apo 15 zemër, ka më mirë cilësia se sa si se sa sa si ja. Se sa. Bile, faleminderit. Në YouTube edhe është për Tracy, nuk është apo bëmi gar ose në emision televiziv me sponsor. Në lidhje me ke përdi një postim të bukur ti, kur nuk je i madh, në thojza, kur i vogli sa herdo të bë nervoz. Nuk je i madh, kur i vogli sa herdo të bë nervoz. E bukur kjo. Qa ka të ashtë të thotë autori? Që ka dashur të thotë që menaxhor situata o Ermir nga njëherë disa përplasje nga shoqëria. Hë? Se po shkojnë tani. Yes. Jemi okay. Jemi okay. Se ka dhe kështu fansa. Ka dhe okay fansa, po i kapim direkte. Ti e di që ne kemi, jemi të programun prej fillimit, a? Ne veqysh në lindje nuk të pysin qëfar emri për tënë, të abnojnë emrin. Qysh në lindje të vendosin a keme qenë musliman, apo keme qenë i krishter. Qysh në lindje të programojnë ashtu si qdun. Edhe
Edhe unë do shta du ta bëjt një të një, se kur bëj bebin të me, normal që unë doja vendosi emrin, se qysh ko me pyt, qysh po dënë me ta vlu emrin, kupton? Mirë po, e them që qysh në lindje të tjeret vendosin për neve, edhe kryot një loj programimi që një loj kornize që du të kalor shumë, shumë vite, me eksperiencë që ti kuptosh disa të vërteta, edhe të kryosh atë autonomin që pastaj ti të vendosësh për shumë gjëra cilat takojnë. Unë kom pas shumë raste kur menoj që kom qenë shumë ma madhe se sa disa situata me cilat jenë balafaqu. Dhe ndoshta nga mos eksperienca emocionale, se njeriu sa do që profesionalisht mundet me qenë i suksesshëm, i zhvilluar, nuk aspektin emocional e ka të pa zhvilluar. Dhe ka pas raste kur për shkak të eksperiencës emocionale kam rënë të njëjtin nivel me situata të vogla që më kanë bërë edhe njëri të vogël. Prandaj e kam instaluar në kokë këtë ide që çesha shikos, nuk je madhe nëse i vogël di kur sa do të bëhet nervoz. Ajo, po bëre nervoz ti e humbe të luan. Fakt. Se vështirë që të gjesh gazetare, e do të thënë sportive me të tilla kot, me të tilla mindset. Po. Ti ke apo lidhje me meditimin? A mediton shpesh? Unë kam filluar. Po. Unë kam filluar pa se se din askush, po ka 7 vite e më bërë, po futem vitin e 8 që unë meditoj, sepse të edhin e mirë ne këtu në Kosovë, e kemi përjetu luftën, edhe ne Kosovarës, shumica, kemi dalë nga lufta pa u trajtu ashtu si duhet, dhe të traumat nuk i kemi trajtu, në kuptan, edhe automatikisht jemi stërvit në atë formë sa që ti e ke marë si normale, kur në fakt në vendet e zhvillume dihet që gjërat elementare janë gjërat të tjera, ndërka që ne Kosovarve këtu na duke si kur e kishim për detyr që ta kalonim luftën. Edhe nuk kemi shëru, do të nuk i kemi shëru traumat, pra ndaj unë për vete e kam e gjitha një zgjidhje dje ku fillova me fol pak me veten, se ti e ke vrejt, ka shumë raste kur ne munduemi edhe krijojmë një lloj ngurtësie, tu mundu me i fol tjetrit sa më shumë me edukat, sa më shumë me qetësi, sa më shumë që ti lëjmë për shtypje, ndërka që mënyra se si i flasim vetës është komplet e kundër ta. Mënoj që jemi shumë të ashpër me vetën, shumicën e rasteve, e qërtojmë vetën shpesh edhe kjo puna me meditimit nuk për... Dhe meditimi të kam ndihmuar që të... Flas të forcosh me veten me më shumë dashuri, flas me veten edhe më ka ndihmuar me thënë të drejtën që më shumë më ka mësuar se sa më ka mësuar, sepse ky mësimi është proces shumë më i vështirë se sa mësimi. E kupton? Është më vështirë, është më vështirë. Po, unë kam pas nevoj me u të shmësu prej shumë gjanave që mi kanë mësu e që s'ka pas nevoj me me mësu, jo veç mu, po shumë mizës në Kosovë ose në Shqiptari. Unë për shemë në përmjet meditimit mu ka desht me u të shmësu që shme me qenë mos me qenë e varu, po me qenë e lirë. Se ka dalema, dënë me qenë e lirë, po s'dënë me qenë e varu. Ky meditimi për çfarë të bën ty të më tepër përveç pjesës së relaksit, të pjesës një gjendje ti kalon një gjendje mendore, unë vërtet e kam munduar të meditoj, edhe disa herë ja kam dalë, disa herë kam shumë të vështirë. Edhe po ai të thon një lloj gjendje që ti fillon edhe mendon, edhe të dalin sikur të shpërthem mendja, edhe ti fillon edhe ke ide të reja dhe frymëzohesh shumë. Përgjithsisht meditimin e përdor për të kaluar situata të vështira ose kur janë në praktikë një vendimarrje të madhe.
Kam dy gjëra shumë vështira dhe ku do shkoj këtej apo këtej apo çfarë do të bëj apo çfarë vendimi do të marr. Tashi për shkakun kalova një sfidë shumë fort, sot kalova një sfidë shumë fort. Me punën me marrëdhëniet e kolegëve me stafin dhe kjo puna e meditimit ose puna e të ndenjë një qepsi, pa telefon, pa asnjë gjë, kjo të thellon edhe të shemi shiko merë këtë vendim, ose merë këtë vendim, ose bëjtë një shka tjetër. Unë për shumë në sugjeroj fort meditimin, por edhe këtë pjesën e relaxit, dhe të eqesh nga telefoni, bësh një ecje, trish me vetën, si një loj reflektimi në mënyrë që ti të dhisesh kreativitetin tënë, të ndigjosh vetën tënë, dhe gjithmonë probleme të ke aty të zgjidhje. Vetëm çështja është që duhet ta lësh vetën të flasë. A ndodhet edhe kjo gjë me ty? Unë e kam kështu, e them, lutja është bisedë me Zotin dhe Universin, ndërkaq meditimi është kur e dëgjon Zotin dhe Universin. Kështu që meditimi është një prej takimeve me veten që më ndihmon shumë, e mirë se ti dush me dëgju edhe veten. Ne harrojmë që jemi definitivisht super fuqi, se unë jam rrit me atë mentalitetin që ku njeriu do edhe shkretiren e bën rrugë. Dhe zakon... Aman, si jeti gjithë thëmi, gjithë kosi, gjithë gjithë mëndëshëra, gjithë dhe vahiri. Unë ja pesh pjallës shumë, kam qëtë me idhën pesh pjegimeve. Ja përshë, po ta marrë një shembull tani, basi vërëm kërë gjërave. Tani unë këtu kam një gotë ujë, edhe kjo ujë kushton 50 cent. Edhe gjithë të kam një unos të arit, edhe kjo unoza kushton kogja shtrejt. Dhe mendoj që ne japim ose gjërat kanë vlerë në bas të situatave. Tani, po mbetan shkretirun e mirë, cila do ishte më vlefshme për mu. Një shishe uj, apo kjo unos e arit. Uj, uj, pa fjetër uj. I kresht, dhe me thënë, do ishte e vlefshme, kjo, këmë falë, kjo shishe uj që kushton veç 50 cent. Kjo që, që kushton, ko gja shtrajtës kishte me pas asë një vlerë. Pra ndaj e them që gjërat vlerësohen edhe i për çmimi gjërave në bas të situatave. Kjo do ma zgjaste mu ymrin, jetën, në shkretir, jo unaza. Do shta du të ashesja unazën për edhe për, veç edhe për një shisha oj. Për 50 cent, po. Në shu është fort, është fort. A shë vështirë ti eshte një gazë tare sportive femër? Të para gjykojnë që që... Një gazë tare sportive femër. Gazë pëqare, më mirë. Femër pa tjetër që po. Gazep, a di që është gazep? Ne këtu në Kosovë përdorim kur bën pak probleme. Bën po bën gazep. Po, ti jesh femër? Ti jesh femër në vendet më zhvilluara është problem se lëre këtu në Kosovë. Fakti që akoma diskutohet edhe thuhet momentin që dalun edhe më thonë që a i kënë kuzhin se si e ti për sport, si e për analiza. Nga njerëm du të me thonë, po ja, jam të shkryt prej kuzhinës së buri dhe otë, po bëj shkrima analiza sportive. Po... Eskjo, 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 gjithë kundërsht, jo veç në Kosovë, po ne këtu të e kemi ma të tekstume. Edhe, mirë po, nga një herë marrë vetën me të mirë dhe themë, se ti në këtë profesion du shme pas shumë zemër të fortë edhe lëkurën du shme pas të trash, edhe shpesh i them vetës, po ata ofendojnë Messi në Ronaldo në Guardiolën, s'po më ofendojnë mu. Kuptan, njeri ofendojnë njerëzit e rekordeve, s'po më ofendojnë mu. Por, në ditët e sotme, as kush nuk ka kohë të tepërt për shpenzu për gjërat të pavlefshme dhe për diri sa mu vazhdojnë dhe më shikojnë, tregon që
i sjelli një lloj vlere ose diçka në jetën e tyre. Sepse mua nuk më detyron askush që maj telekomandën, e kam në dorë, e kam televizionin përpara dhe nuk më detyron askush që ta shoh një film nëse nuk më pëlqen. Kështu që përderisa po më shikojnë, tregon që po ju pëlqej. Se së më kishë për të qyë filmi e kësha ndru kanalin. Ata së të ndruen kanalin kër po dalon. Se ke shumë në e kësu. Ato video që po shikoja, ato intervjise që të bëja, ke shumë vetë besim në vete. Nuk e kësu. Që në zemë që në vete, po, po. Duke shi ke bagash. E mirë. Mirë. Unë nuk jam më e bukura, se po t'ishte gara për më të bukurën, Uhy, sa femrat përëndia ka dit me kryu dhe dhe bukuroshte. E kësha hup garnë, po të kishtë qenë kush është më bukura. As nuk jam më inteligentja, as nuk jam më talentumja, po në menoj që jam më gudzimshmja. Ja, është super. Që dush, po, dush me pas gudzim. Është super. Mirë, edhe pyetja e fundit që neve kemi gjithmonë zakonisht për ta të tilla biseda është cilat janë ato objektivat për të ardhmen, për 5 vjeçarin tjetër, çfarë do bësh, një restoran do ta hapësh, e mësova. Do hapësh një restoran. Do doja. Shumë do doja. Dhe cilat janë ambicjet e tua, për çfarë ti synon më tepër edhe çfarë dëshiron që të Kam dy gjëra që kam qef shumë e i bo, e mirë. Njëra është që ta kem, ose di sa mundet më realizu, se unë kam qef kur ta bëj shumë mirë. Unë kam qef shumë ta bëj një emision me për masa shumë të ndoja, edhe do të kisha trajtu temat ndryshme, kisha ngrit figura shumë të larta të sportit, kisha zbulu talent të mdhenjë, edhe kisha kriju një ekuilibër gjinor, sepse këtu menoj që madhështia një vend e shihet në dy raste, në stadiume dhe në protesta. Nëse në stadiume dhe protesta nuk ka femra, e ka hangër drejtë që atë vend. Kuptojnë? Kështu që... E bugurje. Po, kështu që edhe tjetra është të hapi një fondacion ku do doja shumë të ndihmoja. E kam këtë sa ma shpejt du që ta hapi, fondacion që t'i ndihmoj shumë sportistët të cilët me të vërtet vuajnë për gjërat elementare, sepse tek ne vuajnë për sinqeritet edhe për gjëra elementare të sportit. Këto për postë restoranit, këto janë të gjëra që do doja shumë ti fondacion për patja. Fondacion, fondacion për këto shpesën dhe fondacion. Jam e kam ideu, jam duke punu edhe do doja shumë e di që do t'jetë baby steps, do jenë hapa, në fillim do jetë shumë e vështirë, mirë po e di që se ka shumë familjar të sportistëve të ndryshëm. Du me qenë si një adres për gjigje dhe shprese për gjitha ta që i kanë gjërat e paqarta. Se unë si gazetare që luftoj të padrejten në futbol, shpesh gjithë ditë kontaktohem prej familjarve të futbolistëve dhe futbolisteve, femra, ku kërkojnë përgjigje për shumë gjëra, kështu që do doja shumë t'isha një adres për këta njerëz. Fantastike, më bëjnë shumë qefi. Neve funksionem, neve bashkë flasim edhe funksionem në tilë dhe që neve shpallim mëndra, ka qenë universit edhe presim që të bëjnë. Pra i herim një, i herim edhe funksionën. E ushqim. Qitja ishte shumë të nësi që folim bashk, e kisha shumë dështirë të diskutim, që para një muaj gjysë me kemi projektu këtë. Qatë, po, pa një muaj gjysë me. Ku ishte Eva? Ku shkë Eva? Eva është njësër për Kosovë, sepse ati është një panajirë, edhe po në Kosovë, në Prishtinë, madje do të vi të shtëpia. Ai, të moje, të kam më avu pe fasin do të ta. Dhe pasëm në një surprizë, po është në autobus tash edhe thashë nuk mund vi dot, po i thash ti futu i sik sa për kështu se me që e premtum.
Edhe nuk e di si a mundet dot, nuk e di a ka internet apo jo, por nuk besoj të ketë, nuk besoj të ketë, se po të ka shumë do në shifte, por që do të atakosh live në E mirë, unë të falenderoj shumë, edhe ndina shumë e vlerësume që këtë një orë platformën së tënde e ndove me mu. Ndina shumë e vlerësume edhe te për falimderit, po shpresoj që kemi shtjellu disa gjëra të cilat unë pak shtu nga natyra jam më ke vrejt, jam shumë pak e ngurt në... U përbetë, të kisha mujt me bo që atë që e bën ti, ose Ermali, ose të tjere të dalë të flasësh para një publiku të sy që të shojnë gjithë. Unë jam su në studio, ku e shoh vëq një kamerë, dy kamera, disa tëftumë, edhe nuk e logarit që po më shojnë qindra veta të tjere, po gjithë se jam pak sa e ngurtë, kështu e turpshme në komunikim me njerëzit të tjere. Është një aftësi që mësot, nuk është e lindë, mësot. Po, është falimderit shumë. Falimderit, kjo është një intervjist që do gjenit në YouTube edhe urej që njerëzit të të gjojnë edhe ke thëmë ca fjallë shumë të mëndë, që uraj që unë do t'i bëjë, do t'i prezë, t'i bëjë shorë ca të vijqin, sepse vërtet neve mundohemi që t'krejmë kontent edhe të shtëmë dherën në shëqinë. Po, shumë falimderit e me. Qesha, po, la shumë gjithë mirë. Ciao, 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 ciao.